Një numër rekord e migrantësh u regjistrua në brigjet italiane gjatë 3 ditëve të festës së Pashkëve, rreth 8500 të tillë, të nisur nga Libia, janë shpëtuar në 55 operacione të ndryshme të flotës detare europiane Frontex dhe janë rekuperuar trupat e 13 emigrantëve të mbytur, mes cilëve dhe një fëmijë 8 vjeçar. Nga janari 2017 e deri më sot janë mbi 35000 emigrantë të mbërritur në brigjet italiane, që shënojnë një rritje mbi 30% të numrit të emigrantëve të mbërritur përgjatë të njëjtës periudhe kohore të një viti më parë. Sipas Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave të qeverisë italiane, në vitin 2017 janë parashikuar rreth 4.2 miliardë euro të krahasueshme me 0.27% të produktit të brendshëm bruto në shpëtim, asistencë, mikpritje e emigrantësh. Por nëse fluksi do të vazhdojë me këtë rritje, shpenzimet janë parashikuar të kapin vlerën e 4.6 miliardë euro, rreth 1 miliard më shumë në krahasim me 2016. Bazuar në raportin vjetor të buxhetit për 2016, në operacionet e shpëtimit, asistenca sanitare, strehimi, shkollimi e migrantëve minorën të pashoqëruar, kanë qenë kontribute neto të Bashkimit Evropian në vlerën 3.2 miliardë euro të krahasueshme me 0.22% të prodhimit të përgjithshëm bruto. Ndërkohë, fluksi i madh i emigrantëve gjatë këtij weekendi ka ndezur debatin politik në vend. Lideri i Lidhjes së Veriut, Matteo Salvini, ka deklaruar se forca e tij politike ka vendosur me anë të një grupi avokatësh të denoncojë qeverinë italiane, kryeministrin Gentiloni, ministrat, komandantin e flotës detare, si dhe atë të rojes bregdetare për favorizim të emigracionit klandestin.